Elbasani ka siguruar fitoren e parë për këtë vit, ndonëse bëhet fjalë thjesht për një miqësore. Vërtetblut kanë mundur në derbi skuadrën e Sopotit në shifrat e pastra 2-0, në një ndeshje ku nuk u vënë shumë re diferencat midis të dyja kampeve në fushë. Miqësore nisë qetë minutat e parë me skuadrat që mundohen më shumë të çarkullojnë topin në zonat e tyre dhe nuk marrin shumë inkursione në fazën sulmuese, duke bërë që të mungojnë rastet e pastra për shënim. Miqët rrezikojnë fillimisht me anë të një goditje me kokë brenda zonës, ndërsa vendasve u mohohet një gol për pozicion jashtë loje. Me vetëm të dy raste mbyllet dhe pjesa e parë e lojës. Në dytën Vërtetblut e nisin më mirë ndeshjen dhe shohin më shumë përpara, teksa Mici ikën bukun nga e majta dhe fut një top në zonë, me sferën që devijohet nga një mbrojtës mik dhe ndalet në rrjet. 1-0 dhe Elbasani është më i qetë për minutat e mbetura, ndonëse Sopoti mundohet të krijojë rastet e veta për shënim, por inkursionet e tyre nuk kanë rezultat. Gjithsesi, ka kohë për një tjetër gol të Elbasanësve, ku pas një pengimi në zonë, kryesori Zdrava akordon një penalti, të cilën e shndërron në gol Mici. Nuk ka më kohë dhe mbyllet gjithçka në shifrat 2-0 për Elbasanin. Pas ndeshjes, dy trajnerët, Kotorri dhe Kënga u shprehen të kënaqur nga ajo që dhanë ekipit në fushë, teksa presin edhe ndonjë dhuratë nga merkato e dimrit. Fituat 2-0 në test miqësor, nuk e di si u duk paraqitja e skuadrës. Më shumë se sa rezultati, ku nuk ka rëndësi se sa do të ndenë, ne kishim një test për të provuar lojtarët gjithë lojtarët me falësurinë në stërvitje dhe them deri diku jemi të kënaqur me ekipin. Ku mendoni që duhen bërë ndërhyrje për merkatën, sepse ka ende edhe pak ditë kohë? Ne po shohim, ndoshta në planin në një lojtar me eksperiencë që t'i japim një frym tjetër grupit, do ta mirpresim. Sa keni humbur ballë Elbasanit dhe miqësorën në shifrat 2-0, si po shkojnë këto kjo periudhë përgatitësh për skuadrën tuaj? Në fakt jemi në fazë përgatitore akoma, edhe normalisht shumica e lojtarëve kanë marrë ngarkesat e duhura. Gjithsesi, testet miqësorë na shërbejnë për të kuptuar ku jemi dhe ku duhet të arrijm që të korrigjojmë edhe gabimet që zakonisht shfaqen në për këtë ndeshje. Objektivat janë për dalë në kategorit parë, kemi bërë dhe dy afrime shumë cilësore, si që është Koçi dhe Gramshi. Gramshi është një rival direkt dhe normalisht fillon dhe dopson që në këtë moment. Gjithsesi, jemi akoma në merkato, por gjithmonë duke ruajtur balanca dhe duke vazhduar me projektin që ne kemi me lojtarë vendas. Ku mendoni të bëni ndryhje tjetër, sepse ka ende kohë? Në fakt jemi në kërkim të një lojtari në qendër të mbrojtjes, po na duhet patjetër eksperiencë, lojtar me eksperiencë, sepse e kemi vuajtur realisht gjatë fazës parë kampionatit mungesën e një lojtari me eksperiencë. Këtë sezon Elbasani militon në katërinë e parë dhe shpreson që në fund të edicionit të arrijë mbijetesën, ndërsa Sopoti është pjesë së dytës dhe si synim kanë gjetur një kategori më lartë.